tregona pak që sa ke fillu si DJ në Kosovë, se të kanë qenë dështë ato para gjykimet, po besoj që ke pas në fillim. Ka pas, jo që ja ku pnu veshin që me të thonë sakt se çfarë fjali e u kun, po, ka pas, unë këtë profesion e ushtrojt që 3 vite me thonë, kom fillu me 1 janar, do me thonë, bashkë në pandemi kom fillu, edhe prej atëshit nuk jemi nalë heq, është të shku shumë mirë, për sa që nuk e kom prit që mëj me thonë, mas 3 vite muna me thonë që të raport në qëtë nivel, sa që jam, s'po du me limitu vetëm, po jam barabartë ashtu me kolegë. Kështu që për mu është nice, shumë nice, është diçka që kom dosh me bo që një kohë, me thonë gjithë se kjo ka lindë, mas një kohë, kështu që, po. E ke dashtë muzikën gjithmonë kështu prej fëmi? Muzikën e kom dashtë gjithmonë, po nuk e kom menu në i herë që mund na më bo DJ. Se kom pas kur në të shire kom pas më bo dizajnere, edhe e studioj fashion design. Kjo ka linë mas i ka vdek a vit që unë kom qenë shkollë të mesme, në klasë 11-12 në i sanë, edhe vishë më ka linë si ti, prej atëherë s'më pat hek ma prej koke, deri sa vetë se e bona. Shkëtohet ajo performanca e parë themi të regove që ka qenë para pandemis, atëherë kur vetë se e ke marrë nështë atë startin e shpejt. Performanca e parë u konë vish me provu vetën, që shumë kona, jem kam për ta ajo, se faktikisht unë e performancën e kom bo, si me thonë verës, ta i mas 7 mujve kom fillu, me 1 janar. Mirë po më kujtohet edhe u konë e të mërshme. Më s'ma kujta heq. Se të mërshme ka mbeti shka kështu si Jo, pike? më kujtohet ashtu, kom dërgu edhe një video, nuk e dija e tregojnë, më kujtohet që si kom pas 2 lidhja as me mikse, mas kur gjo heq, që më doket shumë weird, ashtu kësha pas qef me u këthy në kohë dhe me që i neftu me diqysh njere, publik veç me këshyr vetën që a kom po, që e di që su kon kërka e mirë, po u kon nice, ashtu si ndjenjë, mërë dhe në shoshnia, mu do që ja nisi mu bo kësan shumë real, kështu që kon shumë ndjenjë e mirë. Shoqnin e pas ke pas, ta mangë kështu përkrahje prej fillimit, Jes, po... që ditëresht, ashtu për herë të parë se veç lindi bam, mbrana 2 dite u bo data, edhe se kom prit që mundën me orë që ka shumë njerëz. Po familja, të ka përkrah në këtë rrugëtim? Familja, s'mundë me thonë që më ka përkrah, po s'mundë me thonë që s'm ka përkrah, se ata më lirin me bone që ka kom dasht, ma ka njeb, po normalisht ajo është me raki se po del qika në ora 10 natës, edhe po vazhdojnë deri në orët e parat mëngjesit, normalisht senet këshja ndodhin si ditën si natën, po është një farë loj brenge, po jo, s'është që kom pas ndoj problem ka ajo pjesë. Po, mund të themi që përgjithësi në Kosovë, për shkak që po besoj jeni në qytetet ndryshme, është atmosfera e mirë, jemi kështu si shoqëri që kemi qef me u kënaq, me dalë. Po, edhe pse Covid fundit ashtu, po tash është edhe Ramazan edhe për një mes ka atmosferë heq radhë në i ven. Tash jam, do më thonë, dërës të shkohëm që shpo botë atmosfera atë. Po shpresoj që ka me konë ma ndrysh prej këto, se një farë dinamika u hupë, s'po ka ma as adrenalina, as kur gjo, as vetë s'po më rrihet. Sinqeresht, zotë më së shtinë gjëna të kryhet edhe të kthejemi pak normalitet, se jo mësu ashtu me adrenalin konstant, jo neja, gjithë, më me thonë 4 herë një javë, 4-5 varet.